ka të bëj me diskriminimin, do më thonë, ofrimi qasjes për lëvizjet e lirë. Atëherë, çfarë të shtyrin fakt besar që ta bësh një paditë të tillë? Cilat kanë qenë ankesat e juja apo dhe pengesat? Po, tu e po për shembull, që nuk kem qasje, në objektet publike, tu e po që nuk kem qasje në lëvizjet e lirë, për shembull si trotuarët apo rrugët që janë në komunën e Fushë-Kosovës, mundësia për lëvizjet e lirë është shumë e vogël nëse ti nuk je me dikën, për shembull nëse nuk je një asistent me vete. Kjo ka qenë njëna prej arsyes që më ka shtyrë me bo një padi, edhe veç se e kom bo në fillim të vitit 2024. Atëherë është marrë parasysh, a ke pas në një përgjigje dhe pse e dim që këto shkojnë pak më nga dalë këto procese? Po, fillimisht i kum shkryt një email komunës së Fushë-Kosovës, e cila më ka këtë me një përgjigje shumë jo ajo që ka unë e kum kërku, edhe masanej është po padia, po për momentin ende nuk ka asnjë devizje nga gjykata, do më thonë, është në procedurë, po besaj.